Djathta. Nga gju e para. Që të qatë një dhe të altimanas? Kuki, Pirani. Kemi përose? Ah, okej. Je i sigur? Po. Hajde, zemër. Që s'kam? A jeni rregull? Sot jam pushushë, Na e sot silla çakmaksin e nxive jetë. Ku jo, çakmakun ma kanë marrë. A ti, herën... Gjeti herën e fundit. Jo, gjeti herën e fundit. Gjet! Gjet! Ibro! Ibro, a e gjete çakmakun? E, shikon? Mirë të të bëhet. Mirë më ngjes. Ky e ka fajin, se na utoj. Po tash ti të ndojnë nuk do të Kam pak kohë që jam zgjuar, kështu që kam ato e para fare. Tjeta top, po kam një problem që po mu hap syri nuk rri dot më shtrirë. Edhe duhet çohem. Po halli. Që se kam që ka episode në Ybi. Ama, O shpirt, po, në zemra se po vuj. Mos ka zë që ki. Nuk e di ka je. Saj mirë ti, kur po kcej për të Jo. Po më del zon. Edhe ngam, kur kënaj, këna me vetla, kështu duket se të këna për një me. Ai sa ndenja për rat. Ej, Ku ka pak Ka ftohtë, marrë do tesha, pastaj do të mi regullu. Edhe unë kam nxjerr gjithë Veç, krevat se më veç nxjerr. falë, njere pak buk, pastaj do të regulloj. Mande, një tusht mirë. Edhe, mande mas buke, i sistemojmë. I aranjojmë, në fakt, njerëz. Dollapi shumë i vogël, unë Shumë. nuk mi zë. Janë shumë gjërë, pastaj duhet kërkojmë patjetër një hekur. Kemi veshje që Duhet me si fshi. veshim dot po si hekurosën. Sot duhet mi me fshi. Shkrep se.